Ta Brazili kemi tjetër mostër, mostër qumështi. Vaj palma s'është detektuar, vaj palma s'është detektu, nuk është i deklaruar, komenti ose vaj palma është detektu, nuk janë të deklaruar edhe as vaj palmës as yndyrat bimore. Tjetra është kompania Abrazen, produkti që ne kemi testuar është holla krim. Inspektorët e mbrendshëm e kanë marrë këtë mostër, e kanë sjellë në laboratorin tonë. Çka është detektuar? Është detektuar do të këtu vaj i palmës në këtë produkt. Nuk është i deklaruar, yndyrat bimore janë gjetur edhe do thotë produkti e ka të deklaruar yndyrën bimore. Komenti është se përmban vaj palmë produkti dhe është jo i deklaruar. Ta Brazili kemi tjetër mostër, mostër qumështi. Vaj palmës është detektuar, vaj palmës nuk është i deklaruar. Yndyrat bimore nuk janë të detektuara dhe nuk është e deklaruar, do thotë, ky produkt përmban vaj palmës edhe nuk është i deklaruar në këtë produkt. Qumësht tjetër, produkt tjetër është qumështi UHT, të njëjta kompani, veterinarët e mbrendshëm e kanë sjellë mostrën, yndyra vaj palmës është i detektuar, nuk është i deklaruar, yndyrat të tjera, do thotë bimore, janë të detektuara dhe nuk janë të deklaruara. Mostra tjetër është prap qumësht UHT, veterinarët e mbrendshëm e kanë sjellë këtë produkt, vaj palmës është detektu, nuk është i deklaruar, yndyrat bimore janë të detektuar dhe nuk është i deklaruar, nuk janë të deklaruar këto yndyrat bimore. Komenti është se vaj palma është detektu, nuk janë të deklaruar edhe as vaj palmës as yndyrat bimore. Kompania tjetër me rend është Ajka SHPK. Produktin të cilin e kanë sjellë inspektorët është Ajkë Shmand, është detektu vaj palmës, nuk është i deklaruar në produkt në paketim, yndyrat bimore janë të detektuara edhe nuk janë të deklaruara. Me rend është kompania Anor, a e kemi që të? Kompania Anor, produkti quhet Double Cream, inspektorët e mbrendshëm e kanë sjellë këtë mostër, vaj palmës është i detektum, nuk është i deklaruar, yndyrat bimore nuk janë të detektuara edhe nuk është deklaruar, do të thotë nëse s'është deklaruar, s'është detektuar. Do të thotë këtu kemi prezente vaj palmës, të cilën e kemi gjetë në këtë produkt. Kompania tjetër është Best BT, margarin, është marrë, inspektor kufitar e kanë sjellë, do thotë janë gjetur, do thotë janë gjetur vaj palmës, kjo është gjetur vaj i palmës, edhe yndyrat bimore janë gjetur.